Milionë t'ju them qartësisht dhe pa dy kuptime se duke vlerësuar punën e bërë nga qeveria e mëparshme dhe duke vlerësuar vullnetin politik, zotimin dhe hapat konkret të qeverisë tuaj, zoti kryeministër, dëshiroj ta bëj absolutisht të qartë që raporti i komisionit pa asnjë dyshim dhe rezervë rekomandon dhënien e statusit kandidat për vendin tuaj. Stefan Fylle i hoqi një barë të rëndë kryeministrit Edi Rama. Aq i madh dukej të kishte qenë ankthi i pritjes, sa lajmi i mirë për këtë rekomandim duhej të jepej sa më shpejt, jashtë protokollit të paracaktuar, për para fillimit të bisedimeve në tryezën e tretë të dialogut të nivelit të lartë Shqipëri-BE. Pas kësaj, takimi dukej se kishte qenë formal, pasi vetë kryeministri u kujdes t'i ofronte publikut këto momente, që u zhvilluan pas dyerve të mbyllura për mediat. Egzimi jo vetëm për rekomandimin, por edhe për atmosferën miqësore, ishte aq i madh, sa vetë kryeministri e tha i pari ato që duhej ta shpallte komisioneri për zgjerim Fylle. I pastër, pa asnjë presje, pas pos. Atëherë, duke u bazuar tek gjetjet tona, ne konfirmojmë, pa pikë dyshime, ashtu siç e tha dhe zoti kryeministër, pa kushte dhe pa rezerva, rekomandimin që shtetet anëtare t'i japin Shqipërisë statusin e vendit kandidat. Deklarata e komisionerit, që klasën politike në Shqipëri e njeh më mirë se ato të vendit të vetë origjinës, duke një deja vu e tetorit të vitit 2013, kur socialistët sapo kishin marrë në dorë qeverisjen e vendit. To grant the candidate status to Albania. Komisioni Europian rekomandon që Shqipërisë t'i jepet statusi i vendit kandidat. Ky rekomandim i 16 tetorit, një konkluzion i progres raportit të Bashkimit Europian për Shqipërinë, ishte zhvillimi qendror politik i javës që lan pas. Sikur më parë në një progres raport, Shqipërisë i njihen përparime në të gjitha kapitujt e tij. The parliament rules of procedures were adopted. Shqipëria ka bërë progres domethënës për përmbushjen e konkluzioneve të Këshillit Evropian. Dy ligjet dhe rregulloria e parlamentit u aprovuan me bashkëpunimin ndërpartiak të forcave politike. Zgjedhjet shkuan mirë dhe populli dha një mesazh të qartë liderëve të tyre. Duke parë progresin e arritur, komisioni rekomandon se Këshilli duhet t'i akordojë Shqipërisë statusin e kandidatit me mirëkuptimin që Shqipëria të ndërmarrë aksione të mëtejshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra unë në fakt i shpreha zotit kryeministër për gëzimet në kapacitetin apo në postin e tij si kryeministër i vendit, por edhe si kryetari i opozitës së atëhershme për suksesin e arritur, por po ashtu dhe për angazhimin që ka pasur. Megjithatë, është e drejtë në fakt që të bëhen publike dhe të njihen edhe rezultatet dhe angazhimi, rezultatet që janë arritur edhe nga ajo që është sot opozita, pra në Shqipëri, pikërisht për këto sukses. Ne as gjejmë sot rastin për të vetë lëftuar dhe as do të na dëgjoni sot apo mot të shajmë opozitën për të ndarë popullin në të mirë dhe në të keq, apo për të ndarë palët në partizanët e Brukselit dhe në diversantët e shqiptarë. I would like to praise the former government. Pas zgjedhjeve situata ndryshoi. Do të dëshiroja që të përgëzoja qeverinë e mëparshme për punën që ajo ka bërë. Qeveria e re ka trashëguar një platformë solide për të ecur përpara. Now, with the new situation changed, I hope very much that those who were in the opposition before would not now make the steps which now being in the government. Ashtu siç ka ndryshuar situata, aktualisht shpresoj shumë që ata që ishin opozitë më parë dhe që janë në pushtet tani të mos ndërmarrin qëndrime që ata vetë nuk i kanë pëlqyer kur ata ishin opozitë dhe anasjelltas. This is the time when we sort of reflect on this. Por teksa qeveria Rama nisi lobimin me vendet e Bashkimit Evropian e po afrohej dhjetori, muaj i vendimarrjes së Këshillit të Ministrave të Unionit, zërat kundër Shqipërisë po forcoheshin nga disa prej shteteve lider të Evropës. Në dyshjet publike u përkthyen shpejt në refuzim për Shqipërinë mbrëmjen e 17 dhjetorit,
Lajmin e përcolli i pari ai që kishte lobuar në vetë të parë për Shqipërinë. Komisioneri Fyle në Twitter. Gjermania, Franca, Britania e Madhe, Holanda dhe Danimarka refuzuan statusin e Shqipërisë në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian. Statusi i kandidatit për Shqipërinë do të diskutohet sërish në qershor, atëherë kur Komisioni Evropian do të paraqesë një raport tjetër, ku të jenë renditur rezultatet e luftës antikorrupsion. Nuk ka kushte shtesë dhe kjo është e rëndësishme për të gjithë vendet anëtare. Së dyti ka pasur një vlerësim dhe mirënjohje për punën e bërë dhe dallohet në një prej paragrafëve specifik për progresin e bërë. Dhe elementi i tretë është parashikueshmëria që është e rëndësishme për pjesën më të madhe të anëtarëve, që i referohet takimit të ardhshëm të Bashkimit Evropian në qershor. Aq i sigurt paramendohej marrja e statusit për qeverinë Rama, sa zhgënjimi nuk e përmbajti i pari ministri i jashtëm Ditmir Bushati, që e drejtoi gishtin nga Unioni. Lodhja nga zgjerimi ka përcen standardet, tha ministri i jashtëm në Twitter. E pak më vonë, shtyrja vendimit për statusin e vendit kandidat nuk e ndihmon Shqipërinë e as rajonin. Prandaj nuk mundet mos e shpreh edhe keqardhje që procesi historik i zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe fati evropian i vendeve në proces, siç është vendi ynë, të ndërlikohet nga rrethana të brendshme politike apo vigjilje elektorale vendesh anëtare, ku nën ndikimin negativ të forcave ekstremiste, problemet me ekonominë, emigracionin apo papunësinë kthehen artificialisht në pengesë e politikës evropiane të zgjerimit. 6 muaj më pas, Stefan Fyle i rikthehet optimizmit të tetorit për Shqipërinë me një raport të ri prej 12 faqesh. Ndonse palët vazhdojnë të mbështesin integrimin evropian, konsensusi i mëtejshëm është cënuar nga një klim konfliktuale në rritje mes qeverisë dhe opozitës, që është reflektuar në tërheqjen nga disa votime kyçe në komisionet parlamentare. Ndërsa vlerëson miratimin e ligjit për statusin e nëpunësit civil në lidhje me debatin krijuar pas shkarkimeve nga administrata, komisioni thekson se respektimi i plotë i ligjit dhe vendimeve të gjykatave është thelbësore. Për sa i përket pavarësisë ndër institucionale, Progress raporti në vizion se ka pasur divergjenca për sa i përket emërimeve dhe performancës së disa institucioneve dhe autoriteteve që varen nga parlamenti. Procedura e zgjedhjes së krerëve dhe bordeve të këtyre institucioneve vetëm nga majoranca në parlament mbetet çështje shqetësuese, pasi kjo rrezikon të prek pavarësinë e tyre, ndryshe nga sa ndodhi me ligjin për inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurisë. Projekt ligjet e reja do të përfitonin nga konsultimi me ekspertë ndërkombëtar. Në luftën kundër korrupsionit, Komisioni Evropian vëren se numri i hetimeve dhe gjykimeve mbetet i ulët, sidomos për sa i përket rasteve korruptive të nivelit të lartë. Një numër i lartë hetimesh për korrupsion nuk rezulton në dënime finale, gjë që nënvizon nevojën e forcimit të pavarësisë, efikasitetit dhe përgjegjësisë të sistemit gjyqësor dhe nevojën për të përforcuar aftësinë e policisë dhe prokurorisë. Hapa pozitiv regjistron progres raportin në luftën kundër krimit të organizuar, sidomos për sa i përket trafikut të drogës, qenieve njerëzore dhe pastrimit të parave. Lufta kundër kultivimit të lëndëve narkotike duhet përforcuar. Për të avancuar më shumë drejt integrimit evropian, Shqipëria duhet të zhvillojë më tej luftën kundër krimit të organizuar duke rritur bashkëpunimin mes agjensive. Masa konkrete për të çrrënjosur plantacionet me lëndë narkotike duhet të intensifikohen. Tregues të matjes së performancës dhe pritshmërive duhet të shtohen në planin kombëtar kundër kultivimit të drogës. Nga gjysori priten më shumë reforma. Sistemi disiplinues duhet përforcuar, gjithashtu edhe roli i ministrit të drejtësisë në procedurat disiplinuese, bashkë me rolin e tij në Këshillin e Lartë të Drejtësisë që duhet të rishikuar. Rregulla të reja për imunitetin e gjyqtarëve duhet të implementohen dhe të vendoset një udhëzues për sanksionet. Por mbi të gjitha, progres raporti i quan thelbësore që reforma të shoqërohen nga një dialog politik i konsoliduar mes qeverisë dhe opozitës. Puna konstruktive në parlament dhe e bazuar tek kompromisi është esenciale për qëndrueshmërinë e reformave dhe krijimin e një këshilli kombëtar për integrimin evropian ku të mbledhen të gjithë aktorët, është çelësi për konsensus në shoqërinë shqiptare. Bazuar në gjetjet e këtij raporti, Komisioni konfirmon Këshillit të Evropës rekomandimin për të dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat. Me
megjithatë nuk është ashtu siç është raportuar disa prej jush një progress report, i cili në fakt vjen vetëm zakonisht në fund të vitit në tetor dhe vetëm një herë në vit. Po të shikohet nga më afër mënyra se si janë ndërtuar fjalimet, do të shikojmë një farë cilësimi që është bërë dhe ne jemi treguar tepër të qartë që këtë herë nuk ka kur farë cilësimi. Por meraku i dukshëm i kryeministrit është që ky rekomandim të njihet si përparim i qeverisë së tij. Rama bën sikur nuk e kap vërejtjen e komisionerit, por i mëshon etiketimit publik si raport progresi. Nëse do më pyesni me një fjali çfarë është ky progres raport për mua, unë do thosha më shumë punë për qeverinë, më shumë realizëm për opozitën. Progres raporti faktikisht nënvizon një ecje të shpejt për para në politikat antikorupcion. E gjithë kjo atmosferë vlerësimeve pozitive e ka një por, që komisioneri ka detyrimin të apërsëris prej vitesh për Shqiprinë. Gjithë përfshirja dhe bashkëpunimi janë thelbësore për suksesin e ambicjeve tuaja për integrimin në BE. Së dytë, në këtë këndvështrim apo kontekst, më duhet t'ju them që klima e vazhdueshme konfrontuese politike e dëmton imazhin e Shqipërisë dhe mund të pengoj procesin e reformave. Si qeveria, ashtu edhe opozita, duhet të tregojnë moderim dhe të ndërveprojnë në mënyrë konstruktive me një qasje e cila të bazohet të kompromisi. Por kryeministri duket se nuk ka ndërmend të kërkojë një kuptim të ri për këtë kërkesë të përsëritur të Bashkimit Evropian. Jemi absolutisht të vendosur që çdo reform, çdo ligj, çdo hap ta diskutojmë me opozitën. Por ne kemi fituar zgjedhjet, opozita i ka humbur zgjedhjet. Dhe mandatin për ta çuar këtë vend përpara e kemi ne. Ne do dëgjojmë, por ne do udhëheqim. Duhet thënë se Rama është krejt koherent me mënyrën se si e ka kuptuar konsensusin që kur statusi u propozua nga Fylle në tetor të 2013-s. Për ne konsensusi është nevojë, por nuk është domosdoshmëri. Dhe ne do udhëheqim pa humbur asnjë minutë të kohës i vendi në pritje të cilit do konsensus. Për krah kryeministrit, komisioneri e ripërsëriti me elegancë. Must be something in the air. Duhet të jetë diçka ndoshta që gjendet në ajër këtu në Shqipëri. Whenever you are sepse in a political position. Kurdo që jemi në kushdo që është në opozitë. Certain European senses. Disa shqisa europiane sikur fiken. And it becomes extremely difficult to reach që të arrihet konsensusi për atë që unë gjithnjë e kam quajtur agenda europiane. Dua ta përsëris, nuk ndjehem sot në asnjë mënyrë në kushtet për të folur për ndonjë triumf. Nuk do të dëgjoni as sot dhe as në vijim asnjë notë triumfalizmi nga ana ime apo e qeverisë son. Por siç tha Fylle, ka vërtet diçka në ajër në Shqipëri. Nga distancimi i triumfit, kryeministri kaloi brenda pak minutash në mungesë modestie. Le ta themi hapur për sa na takon në këtë periudhë, nuk besoj se kemi pasur ndonjë ndim bujare për të arritur rezultatet që kemi arritur. Ky raport për mua lexohet kështu: më shumë përgjegjësi dhe më shumë punë për qeverinë, më shumë realizëm dhe më shumë përgjegjshmëri për opozitën. Ne duhet vazhdojmë të ecim më shpejt, opozita duhet zbresi sa më shpejt në tokë. I vetmi përjashtim që kryeministri të thotë një fjalë të mirë për opozitën duket modeli Majlinda Bregu. Edhe ky një falënderim i sinqert për kryetaren e Komisionit Parlamentar
të integrimit zonjën Malinda Bregu, e cila nga pozicioni institucional ka pasur edhe ajo rolin e vetë të çmuar në këtë proces. Së më thënë gjëhem fare, por kryeministri ndoshta nuk arrin dot që të bëjë një falenderim sinqert për qeverinë e kaluar dhe mundohet që të përdori teknikat e tij të përçimit të imazhit nëpërmjet faktorëve të tretë, prandaj bën një falenderim nëpërmjet me epër. Jam e bindur që brenda ka dashur të bëjë një falenderim, mund të mos e pranoj publikisht, por ndihet i ndërgjeshëm që 8 muaj qeverisës së tij nuk mund të barazohen me 8 vite përpjekje dhe reforma të qeverisë Berisha. Edhe fjalën e fundit në dialogun e nivelit lartë e pati opozita. And I could confirm that. Nuk ka konfirmoj këtë vërtet që kështu ndodhe. Dukshëm, kryeministri ndihej qendra e lajmit të mirë. Kishte marrë në dorë edhe moderimin e konferencës për shtyp dhe kishte me nxitim ta mbyllte shpejt me vlerësimet për qeverinë. Fani sepse ka dhe të bijem dakord me një rregull sepse tu jeni shumë. Pasi përgjigje komisioneri, çdo gazetar ka drejtën e një pyetje. Vetëm një pyetje. Kuptohet një pyetje për secilin, ose për njërin, po jo kam këtë, kam dhe këtë, pastaj prit pak ti se kam dhe për këtë tjetër. Ka disa për ju që kërkojnë të mbyllet për të përgatitur edicionin e lajmeve, ashtu sikundër mbani parasysh që komisioneri gjithsesi ka i kohë kufizuar për shkak se duhet marri rrugën për të vazhduar gjetkë. I vendosur të ruante fort vlerësimet pozitive për qeverinë, kryeministri nuk i kurseu tiradat për pyetjet që nuk i pëlqyen. Unë uroj që vërtet Shqipëria kësaj radhe ta marrë statusin si qytetare e këtij vendi, por në rast se do të na refuzohet gjithmonë nga drejtori. Cila është përgjegjësia juaj në këtë rast? Faleminderit. Faleminderit shumë edhe unë jam i bindur që edhe ju si gjithë tjerët dhe jo vetëm si qytetare, por edhe si televizion Klan jeni të gëzuar sot, nuk e dyshoj këtë gjë, keni luftuar edhe juve për statusin. Dhe në rastin konkret, pyetja juaj më kujton pyetjen që më bërin para zgjedhjeve që çfarë do bësh ti po të humbësh zgjedhjet. E për të treguar se pavarësisht ironive, i vlerëson një lloj të gjitha mediat, nuk arriti të gjente një batutë më të mirë se sa ajo e diktatorit të ndjerë Enver Hoxha, që për 45 vjet u anguliti shumicës së shqiptarëve se ishin prioriteti i tij absolut. Mos mendoni juve se neve jemi koka e Zeusit. Jeni ju, ta jeni ne. Shumë faleminderit të gjithëve dhe po që puna për merit, merita kryesore ju takon juve, pastaj neve. Jeni ju, ta jemi ne. Me këtë ndjenjë lumturie, kryeministri fluturoi drejt Venecias, ndërsa i la barrën e përplasjes me opozitën deputetëve të vet në seancën e tajtës. Ata që kishte harruar t'i falenderonte për rekomandimin e fyles. Po me një falenderim shumë të ndjerë në radh parë për ministrin tonë të jashtëm dhe ministrin tonë të integrimit, që realisht më bëjnë krenar dhe na bëjnë krenar për punën e tyre të shkëlqyer. Po ashtu, duhet të falenderoj të gjithë ministrat që kanë qenë në vijën e parë për të konfirmuar këtë rekomandim, duke ndjekur me vullnet dhe me mundim përmes shumë vështirësish të pesë prioritetet, duke filluar nga ministrin i brendshëm, puna e cilit merr një vlerësim të lartë në progres raportin që u bë sot publik, dhe duke vazhduar me ministrin e drejtësisë, ministrin e mirëqenies sociale, ministrin e shtetit për çështje vendore dhe antikorrupsionin dhe ministren e shtetit për administratën publike dhe inovacionin. Një falënderim po ashtu plotësisht i merituar dhe aspak formal i shkon përjashtimisht kryetarit kuvendit Shqipëris,
Zoti Ilir Meta, i cili në mënyrë të dedikuar është vënë në dispozicion të përpjekjes përbashkët për të avokuar se Shqipëria e meriton statusin e vendit kandidat. Por senatorët duket se nuk e kishin harruar që kryeministri as që kishte marrë mundimin t'i përfshinte në falënderimin e tij. Pjesa më e madhe u dukën në sallë vetëm në fund të seancës tek momenti i votimit, ndërsa të tjerët as e përmendën lajmin e gëzueshëm për rekomandimin e ri për statusin. Pak orë pas rekomandimit të fyles, pozita e opozita pëndaheshin keqes për kërkesën e demokratëve për të ngritur një komision hetimor për largimet e emrimet në administratë në qeverinë Rama. Pak prisja që, mas asaj që ndodhi dje, prisja që kolegët e opozitës të reflektonin sot lidhur me këtë kërkesë. Vendimi i dieshëm i Komisionit Europian për dhënien e statusit Shqipërisë pas një kusht dhe propozimi që kjo gjë duhet bëhet, sigurisht është një konfirmim i politikave të qeverisë shqiptare mbas zgjedhjeve të 23 qershorit dhe në lloj kuptimi është edhe një mos mbështetje nga Komisioni Europian për gjitha kauzat që ju keni ngritur deri tani kundër kësaj majorance dhe kundër kësaj qeverie. Është e turpshme në rast se ju do ta merrni raportin e dieshëm si nxitje për agresivitet, apo në rast se ju do ta merrni raportin e dieshëm duke besuar që tashmë ju ka dhënë një mundësi që të vazhdoni dhe më tej si konfirmim se pas keni vepruar shumë mirë gjatë këtyre 8 muajve. Janë deri sot 7 figura, personazhe të lidhur me krimin, të cilët kanë gjetur streh në pozicione të larta drejtuese në administratën publike shqiptare të propozuar po nga ju. Dhe unë nuk besoj se kështu ju i bëni sfid apo i trëmni me aq sa mund të trëmbet në një fëmijë i rritur kur i përmend Gogolin, nuk i bëni frikë luftës kundër korrupsionit, nuk po e sfidoni dhe nuk po e luftoni korrupsionin, as krimin organizuar, në rast se doni që t'i varni ujkut mëlçit në qap për të qenë në pozicione drejtuese në këtë vend siç ka ndodhur gjatë këtyre muajve. Në sallë kishte pak deputet nga mashoranca, e për të mbrojtur kauzën e qeverisë, erdhi në një ngadaljet e ralla ministri i jashtëm, një njohës shumë i mirë i integrimit, i lavdëruar posaçërisht nga kryeministri një ditë më parë. Edhe dje kam parë shumë postime të çuditshme në Facebook dhe njëri prej cilëve që ishte shumë interesant ishte që u tha për herë të tretë etj. Jo, nuk është e vërtetë. Duhet ta themi siç është. Kemi për herë të parë një propozim i cili është i qartë si kristali, i pa kushzuar dhe i pa lidhur me disa reforma që duhet ndërmarrë qeveria shqiptare. Edhe ky është procesi që qëndron mbi parimin themelor që është kredibiliteti. U propozua në tetor të 2013-s, pa asnjë kusht dhe hezitim që Shqipëria meriton statusin e vendit kandidat. Ndaj s'ka asnjë dallim këtu për sa i përket propozimit komisionit. I vetmi dallim teknik është dallimi që ai është raport të cilin ju se keni marrë akoma vjetorin. Në tetor flasim bashkë si do të jetë raporti vjetor. Dhe ky është një raport që bëhet me qëllimin për të bindur vendet anëtare që Shqipëria do ta marrë të status vonuar, që po të mos ishte për bllokimin tuaj, do ta kishte marrë që në 2012-ën dhe sot do të kishte hapur negociatat me kohë. Ndaj nuk e kuptoj sepse nuk doni ta trajtoni të vërtetën siç është. Meqë statusi ishte një debat që nuk po mbante, palët risollën jashtë rendit, edhe çështjen e drogës, korrupsionit e emrimeve nepotike. Kemi 5 orë që jemi në seancë plenare me seriozitetin më të madh dhe detyrën tonë. Që nga momenti i parë këtu nuk gjendet kryeministri i vendit, nuk ka ministra përveç si mas rras herrin 1 dhe herrin 2, nuk ka majorancë. Kam parë dhe kam dëgjuar gjatë gjithë këtyre viteve që të bojkotohet nga opozita parlamentit. Shumë keq. Por që të bojkotohet parlamenti nga kryeministri, të bojkotohet parlamenti nga kryetari i parlamentit, të bojkotohet parlamenti nga ministra, të bojkotohet parlamenti nga majoranca, është unike, jo në historinë e parlamentarizmit shqiptar, por botror, dhe jo siguroj si i njoh dhe i ndjeku mirë. 83 deputet, plus 2 të blerë, 85 kanë thiru dhe kanë metë në 13.
Ilir Meta po përpiqej me të gjitha forcat që të ishte katalizator me çdo kusht. Po, zoti Berisha për procedurën duket? Zoti bashkëkryetar, të cilin e ejtja e bën verem, a janë në gjuhë të Shkodër që farë tha? Java tha ka edhe ditë të tjera përveç të ejtës, po kryetar parlamenti që të regon alergji dhe veremoset nga dite e parlamentit në bot i e vetëm ti. Dhe veremosesh sepse veremoset bashkëkryetari tjetër. Po, absolutisht, bashkëkryetari tjetër, i cili nxit me mungesën e tij në parlament. Nxit! Zonja Breku, mund të bëjë një ndryshje brenda kohës procedurës, zoti Balla? Me konsensus, nuk është. Ju lutem, ai nxori një dokument, ju lutem, nuk keni pse ofendoni. Domthonë propozimi është që përveç se në teatr ta kthejmë dhe në kinema parlamentin. Fjalën e ka zonja Bregu. Ta dëgjojmë zonja Bregu. Ta mbaroj. Se është ulur tre herë. Ta mbaroj zonja Bregu, pastaj mund të shprehet zoti Spau. Ju lutem, zoti Berisha nuk shkon në kjo mënyrë komunikimi. Nuk shkon kjo mënyrë komunikimi. Po, të lutem, zoti Bushati, kohë replikës, edhe të vazhdojmë normalisht parlamentin. Zoti Berisha, kjo është pa sens. Mos ka arë koha për i pushim, apo? Po, nuk të përmëndi që dhe. Po, që tha i... A i tha për punë e drejtimit, e ka shumë gabim, drejtimi ka qenë shumë i mirë dhjesë sa sotë. Qërë të skadhe? Ja, të lutem. Dakord, për në qëfë se do të përdorësh fjalë jo të përshtatshme, do të ndëpres fjalën, të lutem. Ju lutem. Po juve nuk e përmendit fare. Po, folë tre herë për këtë dinjitet. Po, dakord, po. Deputet me eksperiencë, u përpoqën ta kanalizonin pa shumë sukses debatin në çështje më të prekshme. Të gjithë e dimë se zgjatimet e krimit dhe trafiqeve i kemi dhe brenda kësaj sale, kryesisht për merit të Tiranës. Dhe kur mafia vjen në parlament, shtetit janë duke i nxjerr gurët e fundit themelit. Kujtohet thirrja e miku tonë ndjerë Sokololdashin në fjalimin e fundit që ka mbajtur në këtë parlament, kur tha se në këtë sallë nuk mund të ketë vend edhe për deputetët, edhe për horrat. Njëra nga dy kategori duhet hap rrugë. Pyetja ime është, a janë duke hapur rrugë deputetët apo jo? Dhe këtë pyetje kam për të dyja palët, jo vetëm për kolegët e mi të opozitës. Thuajse çdo ditë, dashur koleg, takoj njerëz të cilët janë në kërkim të një pune, të idhëruar, të lodhur dhe shpesh të lotuar, presin të kthehet e drejta e punës. Por shumë prej tyre vendi i punës humb jo vetëm nga bindjet politike, por deri edhe nga mosvajtja në një aktivitet partijak. Një pjesë e elitës sonë është larguar dhe po largohet nga vendi, si pasoj e administratës politizuar të saj. Gëzimi i kryeministrit për rekomandimin pa kushte të statusit të vendit kandidat për Shqipërinë nuk ndihej as pak në sallën e parlamentit të Shqipërisë. Ka një fatmat kjo maxhorant sot, që ka përballë një opozitë e cila nuk e bllokon, i ka thënë qysh ditën e parë që ne do të jemi në mbështetje statusit, e kemi dëshmuar këtë me rezoluta në parlament, me lobime, po vazhdojmë akoma që të lobojmë për marrjen e statusit dhe për një vendim pozitiv për Shqipërinë, sepse jo vetëm është një vendim i vonuar, por është një vendim që do t'i hap rrugën një procesi shumë më të rëndësishëm atit të negociatave. Unë mendoj që opozita shqiptare nuk i votoi atë tre ligje për dy arsye. E para sepse kishte një frikë se mos marrja statusi do përdori politikisht nga Partia Demokratike në zgjedhjet që po afroshin. E dyta ka menduar edhe këtë gjë që ata Partia Demokratike kanë problem të madh këtë edhe ndoshta lëshojnë atë firin. Nuk kanë dashur të nxjerrin edhe ndonjë përfitim.
Pse ishte kaq çështje thjerë në atë kohë? Po për ta ishte për këta, domethënë 90% e kanë pas paratë të parë, por kanë lozë me qarin, domethënë nëse lëshojnë edhe këtë le ta lëshojnë. Megjithatë ajo ngjelet një njollë për mendimin tim në historinë e ish opozitës. Un kam qenë në opozitë në atë kohë dhe këto që po them sot i kam thënë dhe si opozitar në atë kohë. Këtë duket se ka më shumë parasysh ministri i jashtëm, me përvojën e gjatë që ka me integrimin. Bushati u shfaq më udhëheqës europian se vetë kryeministri në qasjen ndaj opozitës. A do të bëjmë një pakt edhe në të drejtim që të vendosim një linjë të gjelbër për këtë proces nëse duam të ecim minimalisht me hapin e fqinjve apo jo? Sepse ka vende sot që janë vende kandidate, ka vende që janë tryezën e bisedimeve për antarësim me Bashkimin Evropian dhe në disa linja nuk kanë kurrësi avantazhet e Shqipërisë. As në kuptimin e brendshëm për element që i sqarova, as në kuptimin rajonal. Dhe siç ka nevojë Shqipëria për statusin, siç kemi gjithë nevojë besojmë për statusin, ka nevojë edhe rajoni që Shqipëria të ketë statusin, ka nevojë edhe faktori shqiptar që të mos kokrizohet më tej, që Shqipëria të marrë statusin dhe të ankorohet në rrjetat europiane, ka nevojë edhe Europa për më shumë stabilitet politik në këtë pjesë. Nuk do hyj të komentoj asgjë, sepse un jam absolutisht totalisht mbështetës i statusit. Thirrja ime është për ato vende që akoma kanë hezitim, Shqipërisë dhe shqiptarëve do t'u jepet statusi. Sepse veçimi i tyre pas rekomandimeve të 3 apo 4 rekomandimeve të komisionit nuk bin as shqiptarin më të fundit se është i veprimi i drejtë. Sepse shqiptarët këto rekomandime nuk kanë marrë. Se kanë patur noi quid pro quo. Siç kanë patur të tjerë, po i kanë marrë duke bërë reforma. I kanë marrë me përpjekje shumë të mëdha dhe ata e meritojnë plotësisht. Ndaj dhe rezervat që mund të keni për një njeri, nuk duhet t'i projektoni për një popull të tërë. Dhënia statusit është fundi-fundit një moment të afrimi më të madh me ju dhe një mundësi më e madhe për të ndikuar për mirë në të gjitha zhvillimet e këtij vendi. Por konsensusi duket diçka që nuk ka përcen dot vendimet paraprake politike. Prova e parë ishte komisioni hetimor i kërkuar nga opozita për emërimet në administratë prej shtatorit të vitit 2013. Pasi gjykata kushtetuese e konsideroi të drejtë kërkesën e rrëzuar të opozitës për atë komision, majoranca kishte gjetur një artific politik më shumë se sa teknik. Të miratohet komisioni hetimor, por në parim, por gjithmonë si që u ra dakord në konferencën e kryetarëve dhe si që u argumentua dhe gjatë diskutimeve edhe në emër të dy grupeve parlamentare, në zoti Vasili dhe në zoti Gjafa, sigurisht që në mbështetje edhe të ligjit për komisionet hetimore ne kemi propozuar një ndryshim për sa i përket përmbajtjes së objektit dhe kohës shtrirjes dhe numrit të antarëve të komisionit. Kështu që si pas regula procedura parlamentare duhet hidhet njërë në vot propozimi që kemi bërneve dhe pasaj të hidhet për e këvendimin tërsi. Praktikisht në thuet që të ngrem një komision e timor me kërkesën ton, po si pas objektit Partisë Socialiste. Nuk e di zoti Ruçi, sepse debati u bë, të diskutohet pasaj këtë çështje, se s'është thjesht problem për të bërë një votim. Duhet kemi një arsye pse ta shtym votimin. Sot kemi kaluar gjithë ditën me debat këtu. Po mirë, debatin e konsumuam. Nuk ka pasur, dakord, po nuk ka pasur asnjë tentativë për marrëveshje. Është diskutuar në konferencë kryetarëve për këtë çështje. Është diskutuar sot gjithë ditën. S'ka, nuk ka marrëveshje. Kur nuk ka marrëveshje, ndryshimi është i vogël. Ne kërkojmë të tetohet nga periudha që kemi përcaktuar ne, jo nga 2009-ta. E kanë këta zotrit janë ministra, i kanë gjitha letrat aty, leti verifikojnë, ti jetojnë, ti kontrollojnë dhe ti qojnë ku duan, pasaj në prokuroria, ku duan qofse kanë bërë gabim të ministra tanë. Pse kërkojnë shtyrjen për javës tjetër? Për të parë, çdo mundësi që e drejta juaj të realizohet dhe
njëkohësisht nuk mund t'i heqim të drejtën majorancës se e pe edhe vendimi gjykatës kushtetuese që të bëj propozimet e saj për objektin që keni kërkuar juaj. Ju. Unë nuk e di nëse afati i hetimit që kërkojmë ne nga viti i përcaktuar nga ne është antikushtetues, sepse aty flitet për kushtetueshmëri apo jo. Në objektin tonë ne kemi përcaktuar një afat. E duam nga kjo periudhë deri në këtë periudhë. Është antikushtetuese kjo kërkesë? Le dalim në një jurist nga ta këtu dhe thotë që kjo kërkesë është antikushtetuese dhe ne duhet bim dakord që ta bëjmë kushtetuese duke bërë nga 2009. E kur nuk kishte më mburoj kushtetuese, deputetët socialistë u gjendën në një situatë jo fort komode, pasi duke e kishin të pamundur me kryeministrin jashtë vendit që t'i jepnin një përgjigje ndryshe nga ajo që u ishte paracaktuar. Ishte Ilir Meta ai që i nxori nga situata deputetët e mazhorancës. Prandaj unë edhe herë tjetër do t'ju kërkoja që ta shtym për votim për të entën tjetër, sepse debatin e kemi konsumuar dhe të bëjmë një përpjekje të sinqertë për gjetur mundësinë e një kompromisi dhe në rast se jo, unë paktën të jemi qetë për procedurën që do ndjek për mënyrën e votimit dhe për këtë kam nevojë për konsultime. Angazhim verbal para ndërkombëtarve dhe mënyrën e vjetër të sjelljes në parlament. Këto ofroi politika shqiptare edhe javën që lan pas, menjëherë pas rekomandimit të statusit të vendit kandidat. E duket e largët dita, kur shqiptarët të mund të shohin atë që ndodhi në parlamentin britanik të mërkurën e kaluar, kur kryeministri Cameron dhe shefi opozitës Miliband hynë së bashku në sallë. Ti e qësh pupla institucionit, nuk duket serioze. Se është kryer në gjelë me pupla dhe në. Kujdes kur hynin e për historit personalet njerëzve, kur i përmënd një këtu, sepse duhet jeni shumë sigurt për fundin e këtyre historive. Është hera dytë që s'po ta përmënd Josefin, po të ta lënë një rast tjetër. Keq përdorimi po i kthen komisionet parlamentare në grupe me konkluzionet të qarta qysh në kryimin e tyre, i njëjti fyll që i bijet nga njëjta vrim, ka të njëjtën melodi. Çobani nuk ka rëndësi fare, pasi ai vetëm i frym, sigurisht. Në këtë foltore, thuen shumë lloj shpifjesh, njëri sigurisht mban rekordin dhe gjithë e din, qytetarët shqiptar, po i lini burrat shtatzan. Kuvendi po kthehet në një institucion ndrikullash, që shahen dhe krijen pa ofruar asgjë veç banalitetit të sharjes dhe ofendimit. Kuvendi është në një nga periudhët e tij më të trishta, që nga vendosja pluralizmit, si për nga cilësia, ashtu dhe përmbajtja e asaj që ofron publikut. Pra, tani unë shoh që bie zilja sa nuk u pëlqen fjalë, por problemi është se unë do t'i them. Se nuk gradohet zilja me kimismin e fjalëve. I started by saying expectations and high expectations are the horrible part of life in politics. Pritshmëritë e larta janë pjesa më e tmerrshme në jetën politike. Pas fitores së zgjedhjeve të vitit të shkuar, unë do doja shumë që të zgjidhja problemet e vendit me anë të ngjyrave, por kjo nuk është më një opsion. Njerëzit kanë nevojë për punë dhe për shumë çka tjetër që nuk mund të zgjidhet nga ngjyra. Ne duhet vetëm që të presim që Komisioni Evropian nëpërmjet raportit progresit të thot fjalën e vet nëse ne i kemi qëndruar një për një të gjitha detyrimeve tona. Në momentin kur ne do të kemi një konfirmim tillë nëse do ta kemi, dhe unë shpresoj do ta kemi, ne e kemi bërë detyrën tonë. Në kohë të tjera më të mira, Europa nuk do të diskutonte, sepse është Komisioni Evropian që thotë këta kanë bërë detyrën, pra është njësoj si një komision provimi që thotë këta e morën provimin dhe pastaj drejtoria thotë prit një minutë se do ta shohim në vjeshtë të punë se ne kemi çallë të tjera. Dhe kështu jemi në katandis në këtë Europë që jemi sot.
kam thënë, kuptohet me një shaka që është gjysma e vërtetës. Atëherë, le të lëm komisionerin për këtë përgjigje. Jo, ju vazhdoni drejtorin e komisionerit, po. Qoftë se insistoni që komisioneri të vijë këtu të komentojë shakat tona, ju mund ta bëni, nuk ka problem. Unë kam nderin dhe privilegjin të jem kryeministri i Shqipërisë dhe përgjigjem për punën që bën qeveria e Shqipërisë përpara shqiptarëve. Unë nuk përgjigjem për dhimbjet e barkut që ka dikush tjetër, diku tjetër. As sot dhe as ditën kur do të marrim statusin, nuk do ketë fishek zjar në qiellin e Tiranës. Nuk do ketë as koncert, më vjen keq për Çiljetën edhe për këngëtarët e tjerë që mund ta kishin ndryshe këtë ditë po të ishin të tjerë në qeveri. Po nuk do ketë koncert, nuk do ketë miting kundër opozitës. Nuk është e lehtë të kërcesh asvallën e shpatave me një tjetër kur tjetri nuk do, lëre më pasaj të kërcesh shtrausin kur tjetri s'do. Shumë faleminderit të gjithëve dhe po që puna për merit, merita kryesore ju takon juve, pastaj neve. Jeni ju, pa jemi ne. Mos mendoni juve se neve jemi koka e Zeusit. Jeni ju, pa jemi ne.